Liria është e bukur, nga buqja softa. Kur, mos thuaj, kur. Sepse zemra s'është gur, ndjenjat dot nuk mund t'i ndalësh, as dëshirat nuk mund t'i vrasësh. Asgjë në këtë botë nuk është e përjetshme. Kur lindë reja, vdes e vjetra. E vdekja dhe lindja janë ndryshe nga njëra tjetra. Kur lindja ringjall shpirtin e vdekur, vdekja dëshiron homazhin e hirit të mbetur. Çdo jetë ka një diell, por jo çdo diell është i ngrohtë. Trupit me jetë nuk i duhet dielli i ftohtë. A ti ku thua mirë se vjen, mund të thuash dhe lam të mirën. Çdo derë hapur e ka një rrugë të lirë. Ndaj fjalën kur s'mund ta varrosësh, sepse zemrën nuk mund ta burgosësh. Zemrën s'mund ta mbash të lidhur me zinxhir. Një zemër ndjehet e gjallë kur është e lirë. Liria është e bukur. Frika është robëri. Ndaj mos e bëj zemrën robim o njerin.